Gjatë kësaj jave, për 4 ditë rresht, kam kryer detyrimin tim qytetar dhe institucional për të paraqitur para prokurorëve në dhomat e specializuara në Hagë. I kam përfunduar rreth 30 orë ballafaqim me trupin e organit të akuzës, ku jam njohur me të gjitha pretendimet e tyre dhe u kam dhënë përgjigje pyetjeve të tyre. Kam respekt e plot për procesin e zbardhjes deri në fund, të së vërtetës dhe rolit tim në luftën çlirimtare për liri dhe pavarësi. Për shkaqe etike dhe të kufizimeve ligjore, nuk mund të hyj në detaje konkrete të këtij ballafaqimi, por nga ana tjetër, nuk mund të mos ndaj asgjë me ju. Jam i vetëdijshëm që të gjithë ju që me keni qëndruar afër me përkujdesje vëllazërore, me të drejtë, mund të keni pikpyetje tuaja për pretendimet e prokurorisë speciale ndaj meje dhe bashkëftëtarëve të mi. Të dashur qytetarë, sonte 3 gjëra duhet ju them. Duke kërkuar mirëkuptimin tuaj njerëzor, që të mos hyj në detajet e këtyre ballafaqimeve. E para, siç e kam thënë edhe para se të kapërceja pragun e gjykatës, historia e lavdishme e luftës çlirimtare dhe shtetformimit e Kosovës së pavarur demokratike dhe evropiane nuk mund të rishkruhet nga askush. Sot ju them me bindje se ky proces jo vetëm që nuk do të mund të rishkruhet, nuk do të mund të rishkruhet kjo histori, sepse është vulosur me gjakun dhe sakrificën e një populli të tërë në luftë për liri. Por, përkundrazi, nga ky proces, cili do të qoftë rrjedha dhe kohëzgjatja e tij, historia e lavdishme rezistencës, mbijetesës dhe triumfit mbi një pushtues që kërkoi të shfarëste popullin shqiptar të Kosovës nga faqja e dheut me fshesën e fashizmit etnik, do të bëhet një herë për gjithmonë e paprekshme nga askush. E dyta, ky proces i radhës është në vazhdim në 22 viteve të akuzave, shpifjeve e fabrikime mbi ushtrinë çlirimtare të Kosovës dhe përpjekjeve të popullit të Kosovës për liri dhe shtet. Por ky proces do të vulos një herë e përgjithmonë rolin historik të UÇK-s si një rol i pazëvendësueshëm dhe i patjetërsueshëm për lirinë e fituar për të gjitha gjeneratat që do të gëzojnë Kosovën si shtet të pavarur dhe demokratik. Këto përbuzje etnike, maltretimi shqiptarëve, që është në barkun e nënës, sjelljet gjenocidale kundër popullit me të drejtë historike mbi këtë tokë, represioni kulmuar me spastrim etik deri në mosat gjenocidale, do të jetë një prej faqeve më të errta të së shkuarës që kurrë nuk do të mund të rikthehet në Kosovë. Dhe e treta, unë që pata fatin dhe nderin të kemë rol në luftën dhe në rrugën e pavarësisë e të shtetformimit të Kosovës. Ndjehem sot edhe me i bindur, edhe me i vendosur, se sa përpara këtij ballafaqimi për vlerën e madhe që ka mundimi dhe sakrifica personale për të quar deri në fund zbardhjen e kësaj historie 22 vjeçare. Një histori e mbushur me lëndime të shkaktuara nga akuzat kundër meje dhe bashkëluftëtarët e mi, kundër luftës sonë të përbashkët me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me NATO-n, me Shtetet e Bashkimit Evropian dhe shtetet mike të tjera për çlirimin e popullit të Kosovës nga diktatura fashiste e Slobodan Miloševićit dhe shtetit të Serbisë. Të dashurit e mi, sonte duhet të përsëris se për mua Kosova është gjithnjë e para.
Nëse për Kosovën isha gati të jap jetën kur isha një djalë i ri, sot që jam një prind me thinja, nuk kam fare dyshim se detyra ime është ta mbroj Kosovën duke mos lejuar që procesi ku me kam përfshirë mua dhe bashkëluftëtarët e mi krejt padrejtisht të pengoj punët e mëdha që ka përpara atë dheu Kosova. Prandaj, duke ju falenderuar nga thellësia e zemrës për këtë respekt dhe solidaritet gjithkombëtar, dua t'ju lutem të gjithëve që ta vendosni Kosovën mbi dallimet politike partijake, mbi hatërmbetjet dhe pakënaqësitë e përditshme. Kosova është një amanet që e kemi nga të parët tanë, nga rilindasit tanë, nga dëshmorët tanë, nga heronjët tanë, nga Hasan Prishtina, Shota dhe Azem Galica, nga Adem Jashari, Adem Demaci dhe Ibrahim Rugova, e qindra e mirat e tjerë, të cilët janë engjëjt mbrojtës të kësaj toke. Kosova është edhe vizion, është edhe borçi që ua kemi fëmijëve tanë dhe fëmijëve të fëmijëve tanë, atyre që po rritin në këtë vend, dhe atyre që do të lindin dhe jetojnë në këtë tokë që deshen të na mohojnë. Tokë të djegur dhe të përgjakur. Ku ne të gjithë së bashku kemi detyrimin të ndërtojmë rrugën e bashkëjetesës demokratike dhe multietnike. Kështu e forcojmë demokracinë, rrisim mirëqenien, e forcojmë shtetin tonë, ndërtojmë urat e paqes së qëndrueshme mes vetit dhe fqinjeve tanë. Kosova sot ka nevojë më shumë se kurrë për dialog të civilizuar mes forcave politike, për stabilitet institucional, për qeverisje të mirë dhe unitet qytetar e politik. Veçanërisht në dialogun për njohjen e saj përfundimtare nga Serbia dhe nga krejt bota. Kosova sot duhet ta kultivojë shumëllojshmërinë e mendimit dhe të jetoj me debatin e shëndetshëm mes qeverisë dhe opozitës. Por njëkohësisht, duhet i flasim botës me një zë dhe të zhvillojmë dialogun me Serbinë, me një unitet shëmbëllor çfarë kishim në Rambuje, në Vjenë dhe në Bruksel. Të nderuar bashkëqytetarë, unë dje isha një luftëtar në shërbim të Kosovës, ndërsa ju me keni dhenë gjithçka. Me keni besuar gjithçka që mund t'i jepet një njeriu në atë dheun e tij nga populli i tij. Për ndërtimin e Kosovës së re, Kosovës evropiane, atë dhe i gjithë qytetarëve të saj. Për ulëm respekt për besimin tuaj, u jam mirënjohës për gjithmonë. Unë nuk isha i përkryer, por gjithmonë jam munduar ta bëj më të mirën për atë dheun tim dhe për juve. Dua t'ju shtrëngoj dorën secilit nga ju, që përqafoj të gjithëve dhe t'ju siguroj se do të dalë me çdo qelizë time të pastër si loti në fund të këtij rrugtimi që vazhdon me ju dhe për ju.